ser da një episodin tjetër të All Playing Gamer. Atëherë sot vendosa që të bëj një video për shembull një ditë me All Playing TV, siç keni parë te titulli. Me All Playing TV, pse dhe me All Playing TV nga Gilfixi. Being Gamer. Tashi me që kam bërë më gjesin. Jo, i kam bërë, po është pak vonë, fakt, po shtova 11:20. Edhe do bëj gati pak këta. Çfarë ha gjithmonë? Okej. Më shifni këtu për të vini, vetëm një minutë. Vini ka, se dhe kamera këto. Nëse si da një shumë mirë. Nëse se kam një shumë mirë. Okay. Dhe vetë pa komplekse se... Gjithës s'ki shumë i bërë, no? Sot jemi, se jemi sot, no? Sot... A, se di pasë kemi. Po, më ok, do i bëj pak pausat marrë edhe ato. Ja pa mi shuri këtheva këtu. Bërë që gati ato. Ja për. Ok, jam më për shuri. Këtu ja ku kam bërë dhe pak. E kështu si qumë është. Shë do vazhdo që këtu. Në seri që do të bëj pauzë, të s'kam që të bëj. Se të isha të dhe diqka, një se kam. Like gjitha të që janë ke shkolla dhe temi. Like, like. Like, like, po them, like. Like të ishe e këtu, like, like. Ja, më shifnim. Më s'kupton, është kash kamerë vogël, asë kash, këshi kash, kash, është kash kamera, edhe merë gjithë këto. Si ka mundësi njërë, edhe është rrethore, apo? Pasë prap. Ja pra kërë këthimin kërë bërë gjatë të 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 lisë. Këtë ditojnë natyra. Në kanë dhëmë. Kami që shkëmë në bërë, shë që shkërimi. Super shkërim. Kësoj që shë shkërimi. Në kanë dhëmë sushë të shima. Me shku të gjonët. Me po këtë. Edhe me i vizatu, kjo është kuna. Me shku të fuqe e ujtë. Me bënd të rrotullot, turbina. Me vënë në levizje, generator. Me dhe në energjin, elektrin. Edhe me bënd, jenë ty këto pyti këto.
Για ψήντα, για τα σκοτσούπι. Για τα κτέρια, δεκόμα, σουγαμίνια. Εδώ τα, να σου τα κμπίτς, ξύσου τα μπίτσα. Ε, σούπερ, και όχι τα λύρα, μην σου σαν σύπνη. Για, λύρα, α. Να σου έρνω και σύπνη, πω, λύρα, έκα. Λύρα, νου το με πω, σάιτ, ξύσου, λύρα, σου έτ. Okay. Look how short the door is. Okay, data. Time is on that. Mr. Το βόπα το ταβάν καλή και μη τσίξ σεψε με τούε σεψε τούε τα μάρ η σάλα σα σμερτά σίγουρ τα μάρ να σκό Ωραία, δεν είναι ώρα του μιλίτ. Όπως θα σε διαμούτα. Ω, πάνε. Πάνε το κάμερα. Και το πίσω είναι μηνούτες από να πηγαίνει. Я вышку то. Take a move on that. But set it hard. Okay. Bunny Lashy Games are gaming. And they are a shiny. Should make a squid in the comment. The video on Mortal Kombat. Atere të tyrë shtëpje. Dhe bëj pak pause videos. Ja pra kur i ktheva. Kam bër kë. Tani. Kjo. Nuk krasim me këtë. Din, mirë duke nukë se këtë është e shkeqë. No, o, më falë se... Bën të le të blohet turbina që e ujtë bën të blohet turbina turbina turbina
турбина в анализе генераторен. Не бъде пак хаос. Само снука мемория. Няколи тема. Окей. Добре, лекто пак. Добре, да ни пите къщо. Сай чора паска, янце. Чора двощина. Në çfarë forme energji, në çfarë forme energji është ndrohet fuqia e ujit? Televizjes. Në çfarë formë fuqia e ujit ndrohet në formën e energjisë së televizjes? Atëherë uj, fuqia e ujt. Ok, dhe bëj pak pause, mos nuk kam e mëri. Ja kur i thema se rishtë, mbarova dhe këto dhe tyra. Si ishën shumë, mi mbarova 3 sekonda. Dhe shi të vazhdoj dhe tyra të tjera. Janë të gjuhës. Ose të të thonë aritmetika, që e të që kam i den. Aha, e di. Shti ku të një. Shto. Ase shto me ata. Ja, e? Gjeta. Atër e thot. A, di. Gjë, krye fjallën, fjallën plotësuese, fjallët plotësuese të krye fjallës, grupin e krye fjallës, po ashtu dhe të kalzuesit. Pas të kemi për analizim, vëmëndje. Shku në komente që farë është vëmëndje, emër, përemër veto, përemër pranor, mbi emër, ose emër abstrakt, këto shkoni. O, like gjithë ato që janë, 10 vjeç dhe gjithë like ato që janë, like ja bëjnë, comment aji që është 10 vjeç dhe comment aji që është në klasën time tek ose më shkuni aji që është në klasën time, po shkuni në kush është kë shkolla e ti. Ja, dhe vje dhe pak paus. Ja, pra ku i të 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 s'pare shumë. Ti e këtu. Dhe jetë shkruja fjallet për bërra fljajet. Nuk e dhe be prapa. Nuk s'di si të bërë krop. Edhe s'kam edhe shumë memoria. Kruqo, pauz. Atere, kam dhe një lajmërim. Nuk kam baruar, po dhe be prapa. Kam një lajmërim, tani. Që mos të rrë. Në qofë se doni që muajnë tjetër, do bëj prap një video si kjo, atëre do bëj, ose, atëre, njëshi do bëj prap një video si kjo, dyshi, do, me thënë shkurën një komente, dyshi një vlog, ose treshi, të bëj një video horror. Oke? Nga bëj prap pauzë. Do bëj prap pauzë, të bëj, se s'ka frikë. Atër, Okej, mbarova edhe një paletur edhe një
Ostrymy, zobaczymy, czy tam idzie. Pauz. Ok, ja kurde kwiewa. Nie. Bo ja letany kampus też te czuję. Kambrana lisy. Pauz. Nuk du tarzu me mori, se kam edhe, nuk kam edhe shumë bateri, shu që. Pew. Ja pra kur rikëtheve. Ok, kam baruar dhe... Ok, kam vestuar këtu. Pet. Ok, kam baruar këtu. Më tuan edhe fix të fjalli. Vesa të gjyre të në tonë të moni pak. Do bëgjë pak. Në të herja ku rikëtheve. Në mbarova ato. Ju beton, ju më thoni a i ka dashin ato 10 minuta edhe gjasme ka po paus, ju betohen. Kanë filluar në orën 11:20. 11:30 kam baruar bukën, edhe është ora fix 12:10 edhe kam baruar të gjithat e tyre. Më fani do për pak pausa të shofti qka e. Ja ku rikëtheva. O, më fani s'ka një. Pak veshe kam i gjithë. Atëhere, barova. Dhe e shumë lusha në e lojë, për s'ka qëtë për s'ka qëtë i lojë. Oke. Mujë e parë që bëjë shtatë. Uff. Ok. Ok. Do mundohem që të... që të luaj me shokët, kryo një account, se s'po qitë të account. Po gjithë dhe account lidhëm në Minecraft. Password se e-maila kam sa dush. Po password s'po gjithë, s'po gjithë, s'po gjithë, s'po gjithë, s'po gjithë. Thot në njërët, më thot në njërët që është këshua. Në expert. Më thot në njëni në komente për password. A i e-maili është minecraft. Minecraft 17 at tasha është një se tip aje është kështu. Oooo, është një rrethuar një gjë t'il gmail.com edhe është së pëm hapët në thot në njërë në komente në njërë edhe pasaj kurto mund t'luaj me mu mund t'lujmë për shumbu në mund t'lujmë në Xbox të lejmë në pasen që opse registrojmë okay, nuk shifën kështë në fakt nuk shifën sepse sa për bërë një foto nuk ishe the njëri R Gaming TV se si kishte se matë në men. Edhe më thote që bëj lora edhe në PC. Bravo, bravo, kështu vazhdo. Bëj lora në PC, por doja them tani. Për momentin
Nuk kam PC, më thënë kam pasur, po ishte kot fare. Kështu që duhet prisni, do vazhdo vetëm me telefon deri sa të bëjt disa para. Deri sa të bëjt disa para, që të marrë ashtu PC-t mirë, të marrë edhe një kështu këtë, qarë janë këto mërë për memori edhe i gjërat mira, duhet kem shumë lek, ose është një ram, ka thënë edhe tek Ship Gamers, 4, o 200 o 400 euro, është një kështu për gameplay, mund të marrë çdo gjë, çdo loj, po duhet me marrë edhe kamerë, ka shumë gjëra, kështu që duhet të prisni, duhet të grumbulloj lek. Falë se përmi që kësë buda dha kështu, se... S'kam qatë bëj... është gjitha video pa plan. Unë si bëj asier video me plan. Kam... Okej, që t'ju thëmë më njëve, që t'ju thëmë, s'ka që t'ju... Histori shvinë gjithë. A njëf në njëri të gosën. A duke sikur e kemi pa. Sikur është e parë. A duke sikur e kemi pa në njëri ke Power Kids. Unë është ke Power Kids. Më qërë fila. Kjo është, është. Ka... Ui, këte makinën. Këte makinën në kam parë. Këte makinën në kam parë. Është Ferrari edhe është makina e parë. Ferrari që është krijuar në vitet... 1900 diku këtu. Jo, nuk po them diku tek 1900, patje në Angli nga vitet 1980 e ca, 1980. Okej. Edhe kjo ishte video për sot, si më vitin tjetër. Ja, besoj për shkak. Mi kështë story edhe shumë edhe pak. Okay, pretty much. Nuk e di për këta unë. Oh, ishe të mëron telefoni, ishe të mëron telefoni. Që si është këta? Është farë. Që si është? është komplet djel. Skapet nga këtu, është komplet djel. Që zbi drita këto, oh my god! Nuk shqip të shpia, sepse janë arsye, shapkat e mija. Oh my god! These are super sepes! Sapkas! Atere! Foto! Oke, ka që ishte dhe video dhe për sopë? Daj, jo! Ka që ishe video dhe për sot dhe shihemi në bisedën e tjetër. 1, 2, 1, 2, 3.